Vazdojmë me dy talentat e tjerë, Leotrim dhe Leonora Demaj nga Istogu i Kosovës. Pra, du të pranojmë se secili e ka një shijet veçantë. Unë këta dy kam shumë për zemër se si këndojnë. Duhet të jenë pjesë e jona për t'i suportuar edhe për t'i dëgjuar se si këndojnë Leotrim dhe Leonora Demaj nga Istogu. Nga Istogu, mos gabojmë, po? Nga Istogu i Kosovës. Leotrim, përshëndetje! Përshëndetje. Nga Istogu, mos gabojmë. Po, nga Istogu. Nga Istogu. Leotrim dhe Leonora Demaj, bukur shumë. Me çfarë do na vini sonte? Sonte kemi përgatitur një këngë të Naim Çukiçit dhe Donas Mahiut. Shpresoj që kam ju pëlqej. Lëshoja. Si të du kushtishe, ndoshta t'i ti, t'i e kre, jam t'i losë shumë, mirë me nje. Ka shumë kohë që si lëru, apo ndoshta ke haru, t'lutëm dhe hu, s'muj me t'u buru. Jo, jo, s'te lejoj, e ime jes të haroj, mos e kum ka të shpres, o e din që t'kam lëmbes. Jo, jo, s'te lejoj, e ime jes të haroj, nuk kam zemër me t'lëndu, o e din sa shumë të hërdu. Kam zemër me të ndu, a din sa shumë të du. Falinderit shumë, Leotrim dhe Leonora. Leonora, une tash një muaj ju kam dëgjuar shpesh herë, se jam futur zë Not Life në Instagramin tim, por të lutëm marrin gjallë të ndjerën dhe të madhen dhe të pavdekshëmen në Xhmije Pagarushën. Me i kongë të saj, sepse e këndon shumë bukur. Shit.
Juroj shumë suksese edhe kënaqësi ta dëgjoj talentin tuaj në Fallship Show. Faleminderit shumë. Respekt e çdot mirë, një big up për Leutrim edhe Leonora Ademaj.